attı. Vanelli. Faleminderit të gjithëve që jeni bërë pjesë e kësaj feste të mrekullueshme. Mbi të gjitha dua të falenderoj këto vajza dhe djem me flamurin kombëtar, me flamurin e Vlorës, me flamurin e të gjithë Shqipërisë. Ku janë flamurit? Afrohen këtu. Një duar trokitje të fortë për vajzat e flamurit. Ne kemi shumë që të krenohemi. Kemi kaq shumë histori sa që na bën të jemi krenar përballë gjithë qyteteve të tjera. Festa e ditës së verës me këtë organizim fantastik dhe me këtë pjesëmarrje kaq të madhe është një gjë më shumë për t'ju thënë të gjithëve. E jani në Vlorë, sepse Vlora ditë festoj, Vlora ditë gëzoj, përveç se Vlora ditë bëj histori, ditë bëj flamur. Faleminderit të gjithëve që jeni sot këtu. Për ditën e verës? Të tërë gëzuan ditën e verës. Si të duket atmosfera aty këtu? Shumë e hapur. E bukur? Po. Gëzuar. Si duket atmosfera në shesh? Shumë mirë, shumë bukur. Urojmë gëzuar festën, një ditë e bukur me diell, shoqëri mbajti të koha. Është edhe le të themi edhe në një farë mënyrë çelja zyrtare, kohës mirë dhe ditë të bukura për. Normalisht, normalisht. Unë po shkoj që fëmijët përgatitohen. Është ditë shumë e bukur. Ja vlen. Gëzuar. Gëzuar ditë e verës dhe mot më mirë. Mot më mirë. Ish këllqyër fare. Ose ditë e gëzueshme ku fëmijët dalin dhe lozin të gjithë. Gëzuar ditë e verës të gjithë fëmijëve.